Mirë se erdhe të meqë për sëri në kanalin tim Save Das Kitchen. Këtu kemi krahët e pullës të cilët i marinojmë me sac soja, hedhem kos, piper të kuq, hudhër pjohër, majdanoz, veget, një lukë një seshte, dhe 2 lug vaj u liri. I përzim dhe i lam të përshojmë disa orë si basë mundësime. Unë sot nuk i lash të përshojmë, pra syje se e dha vonë nga puna dhe basë gjisë ore fillova me i pjek në tigan, apo në fërtele. I mbëlloj me kapak dhe i fërgoj për 3 minuta. Pasaj i rotullojmë në anën tjetër dhe i fërgojmë edhe për 3 minuta të tjerë. Hedhem piper të koqë si pas dëshirës që të skuqen pak më mirë. Pastaj vazhdojmë me i pjek edhe 10 dhe 12 minuta. Tani krahat e pulës janë të gatshëm. I hekum nga fërtelja apo t'i gani e vedosim në një enë. Këtu kemi specat, domatet dhe hudrat të cilat janë pjek në furë për 10 minuta, e hedhem në fortelje ku ishin krahat më parë, hedhem single cream apo ajk, e cilar nuk ka shumë më ndyrë, Po hedhëm edhe një ajk tjetër e cila është më trash se aja para. Hedhëm pak veget, majdanoz, fluska të piperit të djegës dhe kachkaval. Shpagetat më herët i kam zi në për 8 minuta dhe tani do të servoj me sacën e përgaditën dhe me krahat të pulës. E servojme me salatë të cilëm e kam përgatitur me qichra. që darkë kështë një shië të mrekëllushme. Nëse përgatitin dhe ju, ju bëftë mirë. Mësë haroni, të klikoni, subscribe që të shimë recetat e radhës. Miro pafshim!